fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Ujë rrugove, Vipa Chips dhe Medika. Në dekadën para çlirimit të Kosovës, gjatë shoqërimit të Dietarit Rrugova nëpër kancellaritë e mëdha botërore, takonim edhe shumë mërgjimtarë. Secili vend kishte specifikat e veta, si Gjermania, Zvicra, Franca, Belgjika, Amerika, Britania e Madhe e të tjera. Dalloheshin mes veti në shumë aspekte. Ajo që dua ta veçoj dhe theksoj në këtë rast është se si po funksiononin mërgjimtarët tanë në këto shtete. Në karierën time, shumë vitëshe gjatë këtyre udhëtimeve, kur unë kisha sy dhe vesh, por nuk kisha gojë, do me thonë, regjistroja çdo gjë dhe evidentoja, por nuk flisja, fundit puna ime nuk ishte të flas, por të regjistroj dhe të arkivoj këto gjëra. Pas shkurjes në amshim të Dietarit Rrugova, unë fillova të hapi arkivën tim të madh dhe të shkruaj libra, të flas në publik dhe të transmetoj emisione televizive, si që është ky i yni Fakte. Atë që dua ta veçoj në këtë rast është se në këtë kohë kam takuar njerëz të ndryshëm, nga të gjithë ka disa që më kanë mbet dhe më kanë lënë përshtypjet veçantë si njerëz me karaktere unike. Do t'i veçoja disa si artisti piktori i madh në Paris, tani i ndjerë zoti Daud Berisha. Veprimtari i devotshëm nga Londra, zoti Agron Logja. Intelektuali i devotshëm dhe diplomati, zoti Gani Azemi nga Brukseli. Tani i ndjerë. Zoti Azem Hajdari, simboli demokracisë Shqipëri, tani i ndjerë. Zoti Antonio Atanas nga Bostoni në Amerikë, tani i ndjerë. Filantropi dhe kontribuesi më i madh në Amerikë për çështjen shqiptare, në veçanti të Kosovës, zoti Gjim Gjema, e shumë të tjerë. Në mesin e tyre kisha dëgjuar edhe për një emër, por nuk e kisha takuar. Ishte ky një mik shkolle i Dietarit Rrugova, ku së bashku kishin kaluar disa vite. Ishte ky një intelektual dhe veprimtar i rrallë që kishte pësuar odisejadën më të rëndë gjatë emigrimit aratisjes në Shqipëri. Shikues të nderuar. Mirë se erdhët në emisionin e radhës Fakte. Në 3 javët e ardhshme do t'i kemi 3 pjesë me të njëjtin protagonist, i cili konsiderohet si një ndër njerëzit më karizmatik në plejadën e mërgjimtarëve tanë. Në fillim, ai do të na shpalosi të panjohërat e shumta që lidhen me dietarin Ibrahim Rrugova, të pa dëgjuara deri më tani. Vlerësoj se ky është një ndër njerëzit më meritor që mund të ilustroj dhe zbërthej figurën e Dietarit Rrugova. Është ky Idriz Zeciraj, i lindur në vitin 1947 në Studenic, komuna e Istogun. Shkollën fillore e mbaroi në Vrell, kurse të mesmen normalen në Istog dhe Pej. Pas diplomimit punoi mësues në komunën e Prishtinës dhe të Istogut. Për shkak të veprimtarisë politike, u largua nga arsimi dhe u ngrit procedurë penale ndaj tij, si pjesë e ilegalës, në një mbledhje të organizatës së bashkuar të komunistëve në Vrell, edhe pse nuk ishte antar i lidhjes komunistëve të Jugosllavisë, parashtroi një seri kërkesash në mesin e tyre edhe lirimin nga burgu të Adem Demaçit me shok. Kërkesa këto që do të dëgjohen edhe në demonstrimet e vjeshtës së vitit 1968. Ishte hera e parë që veprimtaria ilegale po gërshetohej me veprimtari legale. Më pastaj u regjistrua në Universitetin e Prishtinës, kurse në vjeshtën e vitit 1968 emigroi në Shqipëri. Fillimisht u vendos në Lezhë, ku i u dha e drejta shkollës së lartë në vitin 1969, por shpejt ju ndërprej dhe u internua në Bilq,
të Beratit. U arrestua më 28 dhjetor 1974 dhe u akuzua mbi internimin dhe dëbimin si mas administrative. Ai kishte arritur në përfundimin se problemi i Kosovës nuk trajtohet seriozisht nga shteti shqiptar dhe se emigracioni kosovar trajtohet keq dhe mbahej në kampe të përqëndrimit. Regjimi komunist i cilësonte njerëz të paformuar me fantazi e prirje të këqija për avantura. Gjykata e Rrethit në Berat me vendimin numër 51 të datës 15 maj 1975 e deklaroi fajtor dhe dënoi me 10 vite heqje lirie. U lirua më 29 tetor 1983. Në vitin 1985 regjimi komunist doli në përfundim se dënimi i tij ishte bërë pa prova dhe se duhej bërë kërkesë për mbrojtje të ligjshmërisë socialiste. Çfarë ironie. Pas daljes nga burgu, Idrizi jetonte në Tiranë, pa punë vetëm me të ardhurat që i vinin nga jashtë. Për këtë kërkonte të riadhesohej në ish Jugosllavi, por e kishin refuzuar ambasadat e ndryshme jugoslave, greke dhe turke. Më 20 dhjetor 1988 u mor vendimi i dëbimit të emigrantit politik Idris Zeqiraj. Rezultonte se gjatë kësaj kohe ai ishte në përpunim si agent i mundshëm jugoslav, duke u raportuar nga 17 bashkëpunëtor. Të gjitha raportimet ishin për agitacion e propagandë. Megjithatë, jugoslavët nuk pranuan ta riadhesojnë. Kësisoj më 6 dhjetor 1989, ai u pajis me një vizë kalimi për në Gjermani. Nga Shqipëria migroi në Gjermani në vitin 1990, duke kërkuar azil politik. Që në ditët e para në Gjermani ai u angazhua me përkushtim në aktivitete shoqërore dhe politike. Në vitin 1991 udhëhoqi karavanat me ndihma për Shqipëri deri në fillim të luftës së fundit në Kosovë. Ishte kryetar i nëndegës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Rheinland-Pfalz, më vonë edhe kryetari nëndegës së LDK-s në Republikën e Baden-Württembergut, si dhe antari kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës për Gjermani. Si antar i Komisionit për Organizimin e Shkollës Shqipe në Gjermani u angazhua për përfshirjen sa më masive të fëmijëve shqiptar në shkollën shqipe. Kontributi i tij në organizimin e fondeve për Kosovën e shumë të tjera. Në marsin e vitit 1998, me fillimin e luftës në Kosovë, braktis Gjermaninë dhe vendoset në Shqipëri. Aty angazhohet në logjistikën emergjente të luftës, duke e vënë edhe lokacionin e fabrikës së tij etniku në shërbim të luftës dhe atë në organizimin e pritjes të strehimit në objektet shtetërore apo në familjet private shqiptare në rrethin e Kurbinit, të Krujës, Lezhës dhe të ushqimit të refugjatëve të dëbuar nga Kosova. Pas 33 vjetëve mërgimi, Baca Idris viziton Kosovën. Në vitin 2004 i ofrohet posti zëvendësministrit të arsimit në Kosovë, por e refuzon me arsyetimin se tashmë Kosova ka kuadrin e ri dhe të bollshëm dhe për arsimin. Aktualisht bashkëpunon me disa gazeta e revista dhe me shkrime gazetareske. Afirmon veprimtarinë e mërgimtarëve në mërgim. Ndërkohë, analizon rrjedhat politike në Kosovë me tekst të veçantë vërtetësinë e ngjarjeve të vitit 1980 dhe viteve 1990 dhe luftës së fundit në Kosovë. Siç tham edhe në fillim, do t'i kemi 3 pjesë të emisionit në bashkëbisedim, rrëfim dhe vlerësim të Bacës Idris Zeqiraj. Në pjesën e parë, kryesisht do të flasim për fëmërinë e tij, shkollimin dhe shoqërimin me dietarin Ibrahim Rugova. Pa humbur kohë, le ta ndjekim në vazhdim rrëfimin e Idris Zeqiraj, pjesa e parë.
Shikues nderuar, mirë se erdhët në studion Fakte. Në çdo emision po paralajmëroj njerëz protagonist interesant, njerëz protagonist me të kaluar të nduar ndurt, njerëz protagonist që kanë përjetuar odisejada të mëdha në jetën e tyre. Tani, çka do të them për një protagonist që do të vi pas këtij protagonisti që e kam sot, kur këtë që e kam sot, me të vërtetë e kam shumë unik. Nëpërmes jetës, biografisë, rrëfimit të tij, ne do të mësojmë shumë për ecejakën e popullit shqiptar. Ai sot ka kaluar vitet e 70-ta dhe do të na rrëfej për historinë e tij, jetës tij. Nuk është shumë i animuar për punën, veprën dhe përjetimet që i ka pas, megjithatë në elitën intelektuale është shumë i njohur, i vlerësuar dhe i çmuar. Flasim, nëse mund të themi në kuptimin shqip të fjalës, për një plak. Dhe kuptimi shqip këtë rast është një njeri me një të kaluar, një njeri me një urtësi, një dietar dhe një intelektual i kalibrit kulminant. Kush mund të jetë ky përpos Idriz Zeqiraj, i lindur në Studenisë të Istogut, i shkolluar në vendlindje dhe më tutje do të ndëgjojmë dhe do të na rrëfej ai vetë. Baca Idriz, mirë se ke ardhur në studion Fakte. Mirë që gjetëm dhe ju falenderit, ju përgëzoj për emisionin shumë interesante, që mund të themi janë edhe një rishkrim i historisë të Kosovës. Baca Idriz, për jetën e juaj dhe historinë e juaj, publiku është pak i njoftuar. Siç e thash në këtë ekspoze fillestare, elitat edhe njerëz të interesuar edhe studiuesit ju njohin mirë me veprimtarinë e juaj. Megjithatë, publiku i gjanë është pak i handikepuar në këtë aspekt. Çka mbani mend nga fëmëria juaj? Ai ishte një fëmijëri e zakonshme, një fëmijë e fshatit. Ne kemi qenë në familje e madhe, deri në 64 antar bashkësi familjare. Me gjagjallarët kemi jetuar 70 vjet, llogarit nga mosha xhaxhait të madh, sepse në këtë mënyrë kemi pas shumë ma lehtë për të përballuar dallgët e jetës, që kemi filluar burgjët në 45 dhe i funit është liru në 92-shën. Prandaj ka qenë qysh herët i angazhuar. Kemi pas edhe bjeshken që në ka favorizuar shumë, që 3 orë rrugë ka qenë në kamp, 3 orë, 2 orë gjithë varsisht, edhe me kollota, me tëna këto, për kursim të ushqimit për baktin dimrore kështu, edhe toka, pastaj edhe nga kjo gjendje familjare, kemi qenë edhe të pavarësuar, s'kemi qenë kur në punë të shtetit. Askush. Tani, me këtë që e the dhe që e dim ne për juve, megjithatë ato xizat e shqetësimeve kombëtare, juja personalisht, domethënë nga mosha fëminore në adoleshencë, kur keni filluar me ndje edhe prej kujt? Kam filluar qysh herët, sepse më vajim ka qenë ku inkuadruar në policinë e Shqipërisë së Bashkuar. Kryeplak ka qenë ky, që thash, gjyshi i ministrit. Po flasim kohën e luftës së dytë botërore, kur u bashkuar Shqipëria. Edhe pastaj ka qenë shoqërues personal i Mehmet Gradicës, deri në zyrtarës nga policia ka shku aty, deri në vrasjen e Mehmet Gradicës, prej andej është bashku forcave nacionaliste, edhe ka vazhdu pastaj në mbrojtjet e Sanxhakut së bashku me vllajën e tij, Recep Zeqiraj, që është vra në mbrojtjet të Rozhajës, në moshën 17 vjeçare, edhe llogaritet si dëshmori më i ri i nacionalizmës. Kjo të paktën është thënë me një seminar që ka organizuar vite më parë Kuvendi Komunal i Istogut, së bashku me Institutin e Historisë, pjesëmarrës kanë qenë Zakaria Cana, Muhamet Shatri, e të tjerë nga Instituti i Historisë. Tani ju keni lind me njerë pas luftës dytë botërore dhe atë periudhë mas luftës dytë botërore nuk e mbanin mend, por megjithatë e keni ndëgjues duke u rritur e duke u pjekur dhe dihet ajo periudhë për popullin shqiptar ka qenë mjaft e vështirë, mjaft e rëndë, ka pas domethënë
dukoni shumë të këqija, si që është rasti Gjak Pirsit, Rankovic, pastaj aksioni armëve, shpërngulja shqiptarëve në përgjithësi. Nga kjo perspektivë kohore tani, si e kishit vlerësue këtë periudhë mbas luftës dytë botërore të çështjes shqiptare, po në Kosovë, po pse jo dhe në Shqipëri? Ka qenë shumë e randë kjo periudhë, ka qenë randë, ka qenë kaq ekzekutimit pa ligj, kanë qenë përfshi edhe këta gjyshë babë të Rugovës, sa që nga studiusit të kësaj periudhë, të zënë ka bo një punë të shkëlqyrë Frashëldemaj, historiani asajane, ishte periudhë terrori, që kulmoj me aksionin e të shqyqujtur të mbledhjes të armëve. Dhe neve në rastisi pikrish në këtë kohë kur edhe zbulohet një vrasje, që ishte randë, si që ishte vrasja e kryetarit të komunës dhe plagosën në antarë të byros në një mbledhje të partisë të komunës. Cilës komunë? Komuna e Vrellës. E Vrellës. Si është quajtur kryetari i komunës? Recep Kadaj. Edhe ishte pastaj kjo periudhë shumë e randë, sepse shumë e ertë, por jemi mundu me kuptu edhe si familje, po sidomos në Shqipëri, e gjithë kjo u ba sistemi për mustaqet e Stalinit. Ishte letra informbyros Jugoslave, ishte ndarja një pjesë që me Stalinin, sidomos të Malit të Zi, që u përplasën llogaritje deri në 8.000 malazes, të kenë kaluar në përbulgjet Jugoslave, sidomos në Goljetok. Se plani i Stalinit ishte që nga këto vende që kufizohen me Jugoslavin, të dërgojnë sa më shumë presion, të dërgojnë ekipe për të vrarë kuadrë e tjerë, pastaj që të ndërhyj pushteti me dajakosje, për të përzanë, këtu ka qenë në Shqipëria, Kosova, ka qenë pastaj Macedonia, ka qenë Bullgaria, Rumania, këto vende që kishin minoritet kufitar. Edhe të krijohet brigada e migracionit për të sulmu, për të arzu titull nga pushteti. Emigracioni shpërndahej nga këto vende ishte i organizuar. Për shembull, çka thoshte Stalini, në Shqipëri pati një numër të madh, sidomos nga Malizi, u zgjodhi edhe presidenti që do ta zëvendësonte titullin, quhej Pero Popivoda, kishte ikur ky Vlada Petković, vllai i këtij Peko Dapčevićit, general, që ky ishte antar i Komitetit Qendror Vlada. Edhe e gjithë kjo, Hrushchovi e ka quajtur një budallëk Stalinit, po të shoqëruar me një krim të madh që po përgjakte popujt kufitar me Jugosllavin, se para pak këtij emigracioni që mendoi të krijoheshin brigadat, qëndronte armata kuqe, qëndronte Rusia. Dhe kjo, vdekja e Stalinit e pushoi këtë punë. Tani, motivet e vrasjes, absolutisht këtë ka arritur njeni Kushërili u pushkatu. Djalimi i së babës u dënu 17 vjet, por organizatori që kishte qenë në Shqipëri, ai u dënu 20 vjet, edhe pse s'kishte marrë pjesë në ekzekutim. E gjithçka ishte errët, as pa gjyqi hapër, as dokumentacion s'ka mund më gjetur. Po, fati ky djali i Xhaxhaj doli gjallë, shumë pak, disa muaj ka jetu, po bisedën më shumë të ka pas me babën tim, se tash u akuzohë dhe baba, u akuzohën edhe të tjerët, pastaj hangër dajak, Vrella sidomos, kanë pas vdekjet parakoshme nga kjo. Edhe se u bë kryetar në i fshatit ton, ishte qenë në luftë, ka pas të pjesë të riparuar fullësin, i dëmtuar ka qenë, edhe i garantoj për fshatin ton që s'mund të ketë ky krim është bërë nga tjerët, edhe ju nga Studenica, Vrella është 15 fshatra të Istogut. Që shatëri ka pas 500 shtëpi, është shumë e madhë, është qendër është. Edhe e lënë këta emanet. Thot, është një ranje në qafë. Se të shaj, për gjatë gjyqit, kanë dalë gjerat, si e qysh. Edhe tokën me shritë e gjithë shka, më pajtu me këte mi pajtu me familjen. Tani, në të kohë në ndodha në Shqipëri kër u liru ky, edhe ndërhyn Kadri Osmani,
Se ky grupi jonë ka qenë më i gjatë, i filluar në vitet 60 dhe ka vazhdu të 84-ën, si ndërnu disa grupe. Se gjithë herë ka qenë një organizim i tillë se nuk e zbëtu kur të gjithë një herësh. Edhe nuk lejoj pajtimin një njeri judbes, që në fakt i shërbente në Sloveni, po që ishte i aty i vendit. Nuk o bë pajtimin e ka bërë në 90-ën, Mark Krasniqi ka qenë personalisht. Kryetari ka lanë 3 djemë, jashtë zakonisht djemë të mirë edhe një vajzë. Unë kom qenë gjithë herë në shoqërimi, vetëm unë me ta, edhe shkurt ishin viktima. Po si e beri, tash, është kjo, se si e pranoj Shqipëria që të vritën shqiptarët mes tyre në Kosovë, për të sjellë, për të zotitën, për të sjellë Pero Fivodën, presidenti i Jugosllavisë, në që dojnë të armata ruse. Ka gjvegil e Stalinit, e Rusisë ishte bërë në Roqa, sa edhe këte e pranoj, se kur e puna për kryetëratia ti është qameria. 51 u ka dhanë shtësin në dhënshëm të gjithë qamerve, duke ditë se Greqia nuk e pranon dy shtësin dhe më herja u heq shtësin greke. Ashtu ka ndodhur, prandaj në të probleme sot se s'ke që kërkon. Babën time kom të gjuhë duke thënë, se Recep Kadaj, kryetari, ka qenë burri mirë, ka qenë burri ndershëm. Dhe ky Jalimic, që i kanë marrë me ushtrinë, nuk e di, po ka shërby në Berlin pastaj. E kanë marrë me ushtrinë, ka ardhur më vonë, ndim snjek ka shërby. Këtu është puna se gjithë herë jemi ndjerë fort të prekshëm për këtë punë, e ai më së miri e kuptoi dhe e tha, u arsitu një herë si ka rasho plak, migjës, babës, plak, për vishak të pritës ka qenë në këto, se kanë qenë familja më e pasur në katon të ndamit. Po të gjitha ato ranë poshtë, sepse ai që arriti mi mësu hilën e madhe, pas se burgut i deklaroj. Por këte kanë ba, plët libra kanë ba, në mes tyre dhe Rustem Rogova, por kur kush se ka prek të temë. Janë një 2 raste që e kanë prek, janë kontradiktore, edhe nuk ka asgjë të vërtet, janë sajesa, pro dhe kundër janë ashtu, të këtyre, po mësë miri është vetë, se kuj ka revoli. Ai kushëriri i jonë ka hedhë bombën. Kështu që të gjitha këto binë poshtë dhe ishte një organizim politik që është shfrytzu, që s'është kapë kjo. Pastaj Drez, ti kthehemi tash biografisë tuaj, ku krahas biografisë edhe disa pyetje. Ju pastaj pas shkollës fillore që mbarut në vendlindjesh, 2 vjet vazhduat në shkollë të mesme në Istok, pastaj 3 vjet në normale në Pej. Në këtë kohë keni qenë veprimtar i dalluar, jo i rahatshëm për pushtetin, dhe këtu e keni takuar një njeri që numërohet dhe konsiderohet për njerëzit që i njohin rrethanat dhe sidomos të asaj ane që keni qenë mik i ngushti një njeriu që në kohënat e pas viteve 90 njët si njeriu me shall i urtit dietari Ibrahim Rugova. Çka mundesh më na thonë edhe më na evaku për shkollën e mesme, veprimtarinë e juaj, edhe për Ibrahim Rugovën, prej një njeriu që këtë njeri e ka prek me dorë, e ka pa para vetit, ka komuniku me te dhe e njeh siç njihen 2 miq edhe 2 shok klase që siç keni qenë ju me Rugovën. Unë për vetën nga gjithë veprimtaria e tij, nga roli historik për Kosovën, e kom thënë edhe mbroj, bili të kësaj mendje pak a shumë janë edhe Sali Berisha, edhe Ismail Kadare, se pas Kastriotit, për garancia, nuk ka ndërmjet në historinë shqiptare. Sociale një Kosovë, kur në çdo kohë mund të glavrohej për gjithmonë, po të mësishte maturia e Ibrahim Rugovës, për të e ka thënë edhe Vëllbruk, e ka thënë të tjerë, se pa Ibrahim Rugovën nuk do kishte Kosovë të sotme. Sepse fakti, si thojnë francezët e përdorin një shprehje fait accompli, fakti kryer kur e bën shpopullimin e një vendi, si që ka ndodhë me Qemerin, që ka do kërkosh ma. Se thanë Ismail Qemalit, kur thanë mbeti Kosova jashtë, u përmbajt. Kur thanë për Qemerin, lotoj. Tha, pse Ismail Bey
për të ratë Kosovë, u përmbajtë për qemërinë, thot në Kosovë i kom njerëzit, ndërsa qemeria iku, shif që shatere parashikoj që. Edhe kjo është ka qenë një djalë shumë i urtë, me libër ndorë gjithëherë, edhe është për ki pa shpitë rrugove ku janë a i Sokaku, që unë livadët të Shabanit, livadët të tyra atje, edhe me libër, gjithëherë me libër ndorë. Ishte ma i pjekur. Bile më ka rastisë në Pej, profesori geografisë, Shqepi flisnin turqisht, edhe Shqipen e kishte jo shumë të pastër. Ibrahim Rogova me atë shkopin e hartës, duke folur, falë Shqip, tha, s'po din Shqip. Edhe nxënësit ata ridmën, qeshën, qa për zgërdhijeni? Unë si ka ca gjellë me një Ruqova në kam, thash, profesor, më së ofendoni, më së fyni, ishim 20 nxënës një klasë. Se kanë qenë 11 klasë, paralele vetëm të treta. Edhe tha, del jashtë. Unë thash një të vërtet, nuk kam arsye, po pse po i ofendoni. Pa i maj menqur, mori ditarin, ndoli. Edhe është interesant, si kur t'ishin në të bashët prapa derës, aty, prezencë të drejtorit, ka dhani shuplak të fort. Drejtori ka qenë burri mirë, i urtë, vaj i Rizas Apangjiut, po s'kanë gja fara, i ka qenë i guzim shumë Rizaj, ka tërgu vetën. Edhe thash si nuk reagoj, se në drejtori më të raut bashi, nejse kalor ajo. Edhe tha, më nuk hynë atë klasë atjetaj për mua, i nxënës. Sepse ju e mbrojt një thënje të Ibrahim Rugovës. Ibrahim i fliste qësh atëherë, e fliste jo të skrishten, po e fliste gjuhën e pastë, letrare. Veç në bazë të reagimit nuk pas ka qenë i urtë bash. Ky Ibrahim Rugova që ne njehim të urtë në shkollë të mesme pas ka qenë agresiv ndaj të pa drejtës dhe pas aksis, apo jo? Jo, ky nuk beri zanë vërtet. Nuk beri zanë, veç ky krejti habitur, dhe më thanë, u stopua. Po unë dërhyra në këta rast. E për mu, jo për Ibrahimi, për mu thaj, që kundrështova, nuk e lëshova orën e mësimit, edhe që i thash që juve nuk e kuptani Shqipë, duhet me fjellë ta mësoni Shqipë, shkurt, se flesin në familje turqisht, edhe pastaj ka qenë Sarelika, profesori i geografisë, Rugova si zbutur, në ka përkrahur shumë, se për shemë për të shku, kur vinin përshime më këthyn Pej, duhej 18 km në kama, s'kishte. Edhe u vendos që të bëhet provimi veçantë. Tash Ibrahimi përshqetësohej, i thash më së shqetëso, hajde mësojmë, geografin, më së shqetëso, se provimi do i bëj para klasës në fund. Nuk është matematik, geografi është. Edhe një rast tjetër, Ibrahimi ka qenë nuk realizon të normën në vrapim, për shembull. Më shku të kisha lartë, ku është i stokut, atje më zbrit vrap, edhe i foli randa, i thënë. Unë përsëri ndërhyra, thash, po ka dalë, është ndarë, se ka që mundet në të vrapim, po edhe kjo i bën sa gjera që ti nuk i bën. Qa nuk bëj? Po i thash, kjo shumë hartimit bukra, bën edhe poezi, edhe kam mësuj gjuhën, po vazhdon gjuhën tjetër, a i ta mësu ba avokat. Kur mas ka kërku llogarisë për normat, këto dy raste vjen domethënë për Ibrahimin. A ishte me i pjekur, jo pse ishte 2 vjet para nesh, po edhe ashtu ishte shumë me i pjekur, sepse që fëmij ishte marrë shumë me librin, me krijimin, me këto, edhe me një urtësi proverbiale ka pas shtu. Urtësin, kuptimin më të mirë të fjalës, po ka shit pa drejtës, ka reagu. Dhe kur reagon ai, ti falë çka dush, e thosht atë që e kishte ndërmend. Por nuk rastisur kur që të ofendoj kjo, që të ketë ndeshje. Pse ai ishte 2 vjet më i vjetër se ju? Pse? Ishte puna se ndonë se u Rugova, baba i tij, kishte qenë në rrethin ku jetonte pak ma me shkollë, dinte edhe italisht, edhe gjermanisht. Bukur mirë, sa më lexuaj këto edhe, më lexuaj me fol italisht në matu, edhe në bibliotekën e tij, në atë dhomë gjumit ku ka pas me nënën sofë, ka qenë shtrujt ajo bibliotekë, që vogël. Kështu që shtrit me librin. Pastaj, gjithçka që ka pas, i ka harxhu në libra, në bibliotekë, në këto. Ka qenë shumë i përkushtuar pas. Për shembull, këto që i lexonim neve të përkthyera, rusisht e frëngjisht,
a i filloj t'i lexoj në original, qësh atë. Edhe kjo kishte përsinë absolute, edhe ushqu ky edhe në pej kur shku. Pej ushqu, në dhënë ishte ky, ishte Jusuf Garvalla, po Jusuf Garvalla ishte në këto artët e bukura që ishte, u foti ka qenë klubi letrar i pejës, edhe u dallu. Ashtu si që u dallu kur erdhi në student. Kur erdhi student. Dhe cila ishte arsyeja që ishte 2 vjet më i vjetër se ju? Thoshte se këta me shkollë që janë, i vrasin, qështë ishen, jo serbet për shkit. Edhe prandaj, mos me që me maj që tu me rujtë se këte djale, kam kujtim të djale të gjithë shka. Tani u dashme me pritë Rustemin. Që të mrinë moshën e ti për të... Që të rrinë që të shkojnë së bashku. Edhe ashtu ndodhi. Prandaj, edhe kanë qenë bashkë për gjatë tërkohës, që nga fillorja të djeqare që qujtë atë herështu, gjimnaz, në studime pastaj. Dhe në mbarim të shkollës mesme në një farë mënyre ju i ndani drejtimet, apo jo, a i vjen Prishtinë, ko? Po. Çka mund të thoni për këtë kohë tash, megjithatë ju keni qenë shumë shok i ngushtë i tij dhe mbanin mend ose kujtoni gjana edhe të studimeve. Ky ka qenë shok të Recep Ismailin e këto i ka pas, edhe ky më ka prezentuar me Teki Dervishin. Ashtu. Kur burgosët dhe Ndëmaçi, që më burgosur ka qenë i hajk, brenda javës 620 veta. Pastaj është bërë seleksionimi dhe u mbajtë në burg disa dhjetra, që u mbajtë në Qudënon, edhe thonim që kanë dëmtuar kokë, ishte poet Tekiu. Edhe ishte me një vajzë, sa kjo është sa shoqja e tij. Ajo, në të konviktin e vjetrën barake, ka qenë pak si për i bret, me ato. Pavijone i kanë thonë. Pavijani, dushe këto që kanë qenë, në më thonë dushe... Nyjet sanitare këto bani. Kanë qenë për i bret, edhe tash unë isha registru në fakultet Dovija, edhe Ibrahimi tha do rregullohemi këtu. Kështu ka qenë, po në atë kohë, për shembull atë vitit 3-4 ekonomik që ishin si konviktet që i shëf Perëndim, me dhomë, me aneks, me tona ishin luksoze kanë qenë. Luksoze për standartin, se u ndërtohen pallate, kanë qenë 5-6 kaç, 5 kaç që ndodhë kanë qenë. Pastaj e kom përcjell këtë Ibrahimin se u dallu më një herit këtu. Edhe u zgjodh në drejtim të bota e re. Bota e re, kjo që është marrë nga viteve e Korçës, rinisë korçare të viteve 30-ta, dituria që pati jetë, më thënë, shkencore dhe ishte Plejada. Plejada veç dy numër që u akuzu për hermetizëm e kështu, edhe tash ndodhë diçka ku Ibrahimi për herë të parë ofendon dike. Një profesor, nuk po japim emër, lavdron diçka të pushtetit në leksion. Edhe ky ka qenë redaktor përgjegjës. Daud Demaku ka qenë kryeredaktor. Po redaktori përgjegjës përgjigjej për atë që përmbante gazeta. Edhe ky tash i shkruan mirë thështë Marksi, si sot më kujtohet ajo. Asnjë epokë nuk i kanë mungu magart. Tash ai edhe emri kështu tham, fraza që ka thënë në leksion profesori, edhe dicitor, legjenda, si them dicitor, dicitare si nga italisht. E thot këtë. Edhe thret ka qenë Velideva i para atër. E thret Dervish Rozhajan. Ky pedagogi i thot se i ka babën e përshkatore, gjyshen e kështu e kanë vu aty e ja çfarë ofendimi si kanë ftyrë më dalë para studentët tjera. Mirë, thotë i thot Dervish Rozhaja sa spatet njëri tjetër, po keni vu atë. E din atërë që shkanë qenë to, kuadrën e vetë qeverisjes, edhe këshilli studentët tërë ato, o zgjedhën nga brenda jo punë, sot dëgjot, sot që shoku kryetari partisë ka qenë për Kosovën, sot që se merë përsipër marshimin e studentëve nesër në bulevardin rrugët Prishtinës, po i shkarkojnë vend. Pse ka shumë, thot e keni rrita, jo ka rrit vetë. Studentët kanë qedhër, studiosi, urtë të tërë ato. Mirë, mos merë masë është. Edhe thret profesorin. E kishtë edhe të luftës. Edhe i thot, ka përënduar ajo kohë, pas plenumit. Prandaj, ki vendin çfarë flet në leksion. Edhe për cjellë. Ky ka qenë ai rasti që ajo dallu dhe më thënë pejë atje në gjimnaz,
u dallu në Prishtinë kur erdhi, edhe u dallu edhe kur u fut në jetën politike. Se në vitet, ne së të dini jo, në vitet 80 tani më shumë, për pas atij lidhje shkrimtare më shumë janë referu Ibrahim Rugovës, ndërkombëtar. Baca Idriz, në kohën e shkollës të mesme, domethënë përfundim me sipër, Ibrahim Rugovës ju ndal stipendimin në farë mënyrë se ka pas një farë përkrahje financiare. Dhe ju në një takim në Kuvendin Komunal të Stogut ngrit zërin kundër kësaj në një mbledhje ku ishit i paftuar duke mos qenë struktura partijake dhe ratë në sy aty ku nga i moment reflektor të orientu nga ju dhe pas hapi keni qeni për cilun nga regjimi. Dhe kjo, nëse mund të themi, ka qena i shkasi pse ju pastaj u detyru të marrni një vendim shumë të vështirë të internohen në Shqipëri dhe kjo periudhë do të bashkëbisedohet në vazhdim. Çka mund të na thush për këtë mbledhje në komunën e Stogut? Këtu për të qenë më sakt, bursa është dhënë nga Rilindja. Ky ishte bashkëpunëtori Radio Lindjes, ishte i faqes për fëmijë i gazetës. Si nxënës. Rilindja si nxënës, edhe nga Rilindja është dhënë për ta stipenduar, për ta shkolluar 50 në malin e Prishtinës. Ishte regjistruar krejt. Tani një letër shkon nga komiteti partisë. Në fakultet Prishtinës, se normale ishte në pej, apo jo? Jo, në normale në Prishtinë. Do më po flasim për fillim të shkollës të mesme. Shkollës mesme. Jo, për normalen, ka pas garantuar bursën 5 vjeçare, për tjetë kjo, në më tjetë që është nga Rilindja. Edhe i ndërpresin, kthehet një stok, ka vazhdu pastaj një stok. Tani, ajo mbledhje ishte mbledhje zgjedhore, kuvendi zgjedhor i rinisë të i Stokut. Ne ishim përgatitur për të punë, gjithë herë po insistonin se gjithmonë këto kuadri i defromime për të quajtur krime, për të revanshu. Në këtë drejtim, aty ka folë edhe Muhamet Shatri, që kur si harron, që ai dajaku që ka hangër në 89-ën, pastaj me ta inteligentës, kanë qenë 50 nga i Stoku, ka qenë Muhamet Shatri, Milje ka strehu ka pënsu Ismail Domoshi për tik nga i Stoku pastaj, po si harron atë, ka qenë folin Isa Januza edhe këtu ka qenë Prishtinë, pastaj Rustem Rugova, e pastaj në fjallën time, unë e hyra ma shumë në qëtë politikës, edhe kërkova në mes tjerash, këto dëfrëmimi që i qunë me njëmë, se këtë puna dëfrëmim, se sot që bëhat krimi e qunë gabim. Faji penalizohet, ndërsa gabimi këshillohet, është krejt tjetër. Ndryshojnë të puna. Dhe puna e këta defrëmimi me vrasjet që në ba me krimet, me dajakosjen, ishin krimi, nuk ishin defrëmimi, edhe e thëmë se kush e ndërpreu bursën fëmijës Bonjak, Ibrahim Rugovës, në normalin e Prishtinës. Heshtje varri. Asi përgjigje. Aty ishin të gjithë. Si ishin komplet strukturat të komitetit, përfshia dhe krem të gjithë, nuk benza. Pa aty patën ma letë, sepse ishte organizimi jonë i rinisë. Ndërsa, ajo që pastaj kulmoj, ishte mbledhja e komunistëve i organizuar në fshatin Vrell, po bashkësia lokale që ishte dhe me pjesëmarrjet komitetit, që ishte kryesisht për defrëmimet. Kishte të drejt pjesëmarrje në këto mbledhje të partisë, tash, gjithmonë është pas 66, edhe ata që janë antarë partije, vetëm në atëherë kur parashikohet ndryshe që kanë punë të brendshme, ndryshe, edhe aty pastaj kishim bisedu me shokët që të shpalosin programin. U vendos që të gërshetojmë ilegalin me legalin, ato që ka janë legale që po flitej për dërfëmimi kështu, të thellojmë, të kërkojmë llogaritë, të dalim aty ku është të krimi. Edhe aty një mërova, një për një qishën, deri të Kosova për ruplikën, pas tjetë e barabartë në ruplikat tjera. Se të është Gjakovarët thonë se ne kemi thanë të pare me 19 gusht, 68-ës, në fakt aty ka qenë ma seriozë, se ka qenë, ka morë pjesë dhe qendra Prishtina, a këtu të ne ishte lokale, po që e kemi thanë gjitha këto kërkesa, që pas ta ju përdorën në demonstratat e 68-ës,
atëherë i tërpushëm ka reagu shtari partisë dhe thotë... Kush është? Ka qenë aty istogët njësë, Okej. për ja themi ashtu është person i njohur. Okej. Ju ja thatë si ja thatë a egziston edhe është. Nëse. Edhe, pe ka familje, ka jenë të tjera ashtu, nëse. Edhe, thëtë, ky mësus që fletë ka sërbes, këtë salë të komunizë i ka një 50 me vete. Aj, si ishte salë madhë shumë. Don, ja këzoj edhe ata. Një djali, një ndaj i babes, që më kapi për krahu më të mirë, me shumë ledhen nësë dola, po ty përsëri metën disa nga ta me së këshmi me plan, po ata nuk folën, edhe pastaj më penalizohen me në herit, po puna me gjyqeve që shkon e kështu, e në këtë kuadër pastaj, unë jam mikur, në përveç asajt kuvendit komunal, ka qenë e fundit. A ka qenë zoti Rugova në këtë takim prezent? Ja. Do me thonë ju edhe pa prezentën e ti, ju keni luftu për drejtat ti, edhe ato... Për ajo, që ka qenë në ledhen e kuvendit të zgjador të rinis istogase, në të komunës istogut, në istog, disa muaj më parë. Pastaj, jo kështu shumë pak, pastaj ka ndodhë kjo tjetra, që për i kësaj, pastaj, jam penalizu për i kësaj të dytës. Pastaj drez, keni reaguar për një shok t'jujen, apo keni reaguar për shkak të një parime dhe një të drejtet që po cenohi? Absolutisht ishte shumë parimore, sepse Veç edhe pak për shok? istogu nuk ishte një shkollar të mesëm, një shkollar nga të vjeçarja që doli, që kështë fillu që atëherë të mëson të gjutë huja, që shkruan të poezi, që shkruan të tregime, që li lexon të Radio Tirana, Radio Prishtina në emisionin për fëmijë. Më thonë ishin disa arsye që ishte kuadrim, jo me këtë zgjodhë Rilindja, mund nga zgjodhë në të tjerëve diken, po zgjodhë një Ibrahim Rugova zgjodhë. Një stokë për t'i dhanë bursën 5 vjeçare në normalin e Prishtinës. Veç edhe e ke pas shok të ofërt? Shok e kom pas se ka qenë atë rrugën nga Carsa deri në Istog e kemi ba bashkë, që therë shtu, se ne vishim nga ndaj, nga Studonica ndaj, edhe duke ma të orarin, edhe bilis në fushati, thëmë hake Rugove, që ja ki pa shërën babës tanë, se mërë në fushatë të gjithore, pse, thash, bësa i merë, baba i ti ka qenë, fliste me ne, si me mashatarë, ti edhe në ble ati, kur në bajmë fushatë, si flet 2 fjallë. E kom pas pak sa veçantë, sepse fillu me shkëmbyu dhe librat. Biles, përmend Ernesto Liçin. Ernesto Liçin, unë do në çantën time një letër e fundit Ernesto Liçit nga Roma. Ishte shefi katedrës talvalologjisë në Universitetin e Romës. Edhe dihet që ai ka qenë ministër i arsimit në kohë të Shqipërisë Bashkuar, edhe është amshu i atruar në Kosovën, që u lanë harres, krejtën 6 më është me Sali Berishën sot, që e harruan shumë shpejt, nërkohë që Sali Berisha është korbani Kosovës, edhe për atë letër, qofse të tjerët në filtrim në burg i mbanin 1 muaj, 3 javë, kështu, mu mbajtën 6 muaj. Edhe i thash që unë jam lidhë për mes revistës Shesat. Pastaj më dërgoj kompletin. E në skulli që bili romanin e fundit e ka pas, Shija e bukës mbrome, edhe komplet më kërkoj Ibrahimi, si bisedum neve, ai u lidh me Martin Camaj. Ai ishte shefi katedrës në Mini. Ndërsa ky Ernesto Liçi ishte në Rom. Se ky pat marru fakultetin me këtu Martin Camaj, po pastaj e vazhdoi. U dash me vazhdu përsëri albanëgjinë e tjera. Edhe kështu që ishim në lidhë të që kjo, se vedhëm kom pas leximin se 2 biblioteka, një ma ka marrë udhva e Jugoslavisë, një tjetër sigurimi i Shqipërisë, bibliotekë shumë të begatë, që kom kërësuj si thush nga fshatë Agojës, komplet më kanë marrë. Baca Idrez, keni qenë i afërt në këtë kohë me Ibrahim Rugovan. Njerëzve dhe publikut për figura si Ibrahim Rugova ju interesojnë edhe pikanterit. Askush nuk është më meritor se ju. Shpalos nga diçka prej ai përpos që
në edukatë fizike nishe ka marrën, si që thatë, edhe si ka përballu ato ngarkesat fizike shumë. Jo, nish jo, po nuk ka realizu disa norma të randa, si që ishte kjo e vrapimit të gjatë. Tani ju e keni njoftë edhe si karakter, si ndërtim, përpos këtyre virtyteve njerëzore që ato ju kanë reflektu edhe në jetë dhe sot populli edhe, pse nuk është në këtë botë, janë ndjenë ato virtyte të, si me thonë, trashëguara gjatë metamorfozës tjetës ti. Megjithatë në një moshë, ju e keni njoftë, ka pas ndonjë dobësi Ibrahim Rugova? A mund ta cilësoni ose ta veçoni një gjë që në një farë mënyrë ju e keni kundërshtuar te ai, qoftë nga aspekti personal, qoftë aktivitet ose bindje ose a mund ta akuzohet Rugova që ka qenë i urtë më shumë se duhet në raste të caktuara, që ka zgjedh heshtjen apo këtë aspekt? Ky është një personalitet, mund themi, që është në rinin e tij, sepse atë heshtjen e tij ka qenë shumë domethënëse, se kur është dashur për të folë, ka folur. Neve në ka najtë shumë gati në përdorjen e barbarizmave. Edhe thoshte këtë kështu, po pa u imponue, pa kështu, kur imponim s'ka pas. I gatshëm në çdo kohë, për çfarë do, me ndihmue kështu, edhe ka qenë shumë parimor. Edhe parimësinë e tij e tregoi pikërisht kur mori në dorë udhëheqjen në botë e re. Aty e tregoi me shkrimet, pastaj ka pas edhe një faqe javore, e ka pas në fjala. Biles, një numër i fjalës është tërhequr nga shitja, që është në mëngjes, pse kishte një shkrim. Ky merrte për shembull jo Jeseninin, Migjenin e të tjera figura kështu botërore, sakatosura kështu nga kështu, edhe të gjitha ishin funksion të shqiptarëve. Të gjitha ishin to. Edhe ajo këtyre ju duk ma e randa. Edhe e tërhoqëm, tha, për jo dërzojmë edhe këto, veç mi heq shkrimin, qatë shkrim të Rugovës. A i tha, për mu hishni në krejtë makinë, thonë një faqe një vorën e fjallës. Ate po realizoj. Unë jo mi heq fragmente kështu, po qoftë dhe një fjallë nuk e heq, se kom shru me vëdije të plotë. E me se aj numërën beti pa dalë në shritje. Aj ka pas parime. Paca Idrez, përveç atë dashurisë që ja keni vrejt dhe keni mishruar me te bashkë, keni bashkë ndje. Rugova ka pas qëndrimet e veta, pikpamjet e veta për çështjet të ndryshme. Për ato që ka ti i mban mend, po edhe mund mi vlerësu edhe nga kjo distancë kohore. Fjala vjen pikpamjet e ti për religion, kështu vetëm si pikpamje, në raport me çështje kombëtare. A ka pas tolerancën rreth kësaj? Se flitet e përflitet aspekti fetar, nuk du të hyje në gjana që nuk janë në interes publikut, po pikrisht ato që i bojnë përshtypje publikut. Se ka pas ai ndjesin ndaj çështjes, le të themi, të religionit, në përgjithësi, duke marrë parasysh se i ka njoft historinë e popullit vet. Për të parë, unë mendoj që me veprën e Pjetër Bogdanit, gjithçka mendoj që është e qartë të kështu. Edhe ai kur nuk kanë gjendoj, ne kemi pas edhe një 3 djemë të gegajve në klasë, familje shumë e mirë, djemë të mirë. Ibrahimi, mund të themi, në të kuadrën e Vasu Pashkodranit. Ka vu kërkun plan fen, krasi me kombin e tjerat. Por, kur shtë qeshtje për qarje, qera shto, absolutisht jo. Tani, që thonë, se sa e si ishim, është puna marrën e Kadri Osmanin që kam da kërvatin me te, pastaj dhomën e tutje. Edhe a i bën një shpjegim. I bën një shpjegim se në moshën 7 vjeçar u konvertu. Ne bajtën fjallë nuk kom qenë edhe në 1 vjetorin, kom qenë edhe 10 vjetorin që u mbajtë për 2 vjetësh. Kom iftuar temën, se një fësha më shumë të ishtë Kadriun, jetë ilegale tjera, por
Prifti ne kaloi të gjithë me fjalën e tij, ai që kishte paksu. Femi Cakolli, doktor është. Edhe i parashtroi këto, flas për Kadir Osmanit, ashtu që nuk duhet të des jara. Gjithçka me lidh, historia me lidh me krishterimin, historia kombëtare, kombit tonë. Tash unë i kisha gjinu në 2 Ramazane bashkë me te, se të ishen për në thrasin si hoxhën iftar, e ne më hangër të ditën, i thash bësa Kadri, paguj që të 2 Ramazane, që i kom gjinu për adër tanë. E rrugova, ka qenë maj thellë të punë, maj avancur ka qenë. Që të gjanë që, kështu si këto tema, nuk kanë qenë shumë përveç se që të repatën fillu sa, se i rapona luftës Palestinës e tjera e animi ashtu, e një nga ata kom qenë unë që vullnetarë më shku më luftu në Palestinë, në 67-ën, ka që ishin, e kur vjen puna i shef, vota arabe së dhe si e qyshe, mos njëjët Kosovës e tjera, dhe janë sa gjera që njerëzë duhet t'i lanë atë tyre të ndosin vetë. Se për bje fjalla dhe për të grupin, unë i njëfë gjithë të djemet. Për grupin e Deçanit, flisni. Për të janë të dëshmuar, të gjithë. Janë të dëshmuar, disa ata kanë hyrë Tarmatoso në dhjetor të 91 në Deçan. Apo Arben Gashi, Saim Tahira i... Kanë, Isman Ferizi, kanë Tarmatosur kanë hyrë për të vdekur. Kështu që nuk të akuza janë të renda dhe nuk janë fare të bazore. Leri njerëzit të ecin në rrjedhën e tyre. Do me thonën akuzat që po bëhen ndaj tyre, këto... Jo pjo veshin që janë kështu, fagure tjera të jenë për lavra, se të janë të dëshmuar. Jo, definitivisht flitet për njerëz edhe patriot, edhe intelektual të rryrë, kështu që në këtë aspekt nuk kanë të drejtë. Por ashtu si që po e thuni ju, veprimtaria atyre është në grupin e sjelljeve normale dhe të drejtave të njeriut, fundi fundit. Në Prishtinë sot ke, mos në thonë ma shumë pakten, 100 të pakten janë, që i bajnë të narritët të dora. Dhe për shkak të opinionit, nuk i kanë shpallur këto. Se shkunta, kemi qenë të lidhur me këte familje, se Kadriu në Borg, qytetarë këtu, familja Vishin Verës, shoqja me fëmi, jetonin të ne atje, edhe kishim shumë afri dhe mendima pastaj. Ka dalë punë dhe babës si sillshin me mujloshin, me të në këta ndima që i sillshin familjes, që mundoshin me ndimu diçka. Edhe vaj Kadriut ishte haxhi, 96 vjeç atëherë, Basaramiz, 18 vjet i dënuar politik. Komplet familja ka qenë shtu. Kur i shef, priti ndërhyn, si ishin atë hoxhallarët, me falnit, unë kam një testament. Lexon testamentin, fillon Ave Maria, kori, tani thot vazhdoni juve. Ai Allah, s'dinte kur gjë, ky vllai i madh, Basaramiz, ishte edhe haxhi, e i thot djali Kadriut, o xhaxha, Kadriu është në të fen tjetër. Ka është fillon. Nuk duhet politizu këtë qërë është. Baca Idriz, a mban mend Ibrahim Rugovën me të pi duhan? Edhe ka filluar si nxënës me pi duhan? Jo. Do me thonë, shkollët mesme jo? Ja, se njerë duhan në shkollët mesme ka qenë ndaluar. Edhe e dyta... Edhe ka pas kosto, ka qenë vështirë me... Kosto ka pas. Kur ka fillu mi marrë do honorare më botë trem, duket e ka arë në Prishtinë, atër ka fillu me pi duhan. E ka hangër si thosh, fort ashtu, edhe jo. Nuk ka pas vese, se ma thatë a ka ndër një dopsi. Është interesant se është, tani pas amshimit e njerëzve zakonisht nuk preferohet të flitet keq, ose për veset të tyre. Po të ky është të vështirë me gjithë diçka të tillë, ka qenë shumë njerëzor. Mi të gjitha ka qenë për atë mosh, absolutisht më i pjekur nga të gjithë. Edhe me një respekt që ka gëzu nga të gjithë. Me një folja për atë profesorin e Pejës, aje se ka njofë, sa po këshim shuni e një stokë, se ka ditë. Ky tjetëri këtej për fiskulturë nuk e di pse e tha, po, më thonë, kur ma nuk i ranë qafë, e tjera. Se kështu nuk ka qenë aj këto norma, këto bënd të sa mund të pëvrapimi ka qenë i vështirë. Për aty e kim pas një Ibir Shasanin, aj doja i Naserit. Aj ka qenë drë një cakë
Spiste I pari, me ke hynë të lojë ishte I fituar. Baca Idris, ti me Ibrahim Rugovën një klasë në shkollën e mesme. Normalen pej, zbulona diçka, keni pas simpati ndo një femën, në raport me dashuri, për personalitete si që është Ibrahim Rugova. Duhet edhe këto gjana mi fu. Po, flakën e vllazërimit, nga njëherë njerëzit ai kanë qujtë për shumë, flakën e vllazërimit. Revist nga Shkupi. Gazet. Gazet, po, gazet. Po, herë po ka qenë kështu, periodike njerë në javë, o 2 herë, pas të jo e përditshme, po, ajo I ka pas kuadro të Shqipërisë. Ka pas kuadro. Po. Ai peze, tjetër I ka pas sa, edhe ata kanë fillu më sfari aplikimin e gjuhës letrare në gazetën e tyre. Biles pas I Drizajeti, tonë me këte Kadir Osmanin kemi ba një artikull, një kam një gjuhë letrare, që bëjshim thire për këte. Edhe aty pastaj ka botu Jusuf Gërvalla, të ki dervish, edhe kanë pënu pastaj. Edhe Ibrahimi ka një cikl poezish. Mes tjerash, I vend 2 inicialet të një emrit. Tani, ki pak kur I kjetë një orë ashtu dhe I binim qafë. Jo, të që kjo është rasi, një vajzë, një ka percepimin, ka kështu, kur nuk e ka thanë. Tani, për ne tash I ban pyetje vajzës, si është pona? Ku e dishit ju vajza cila është? Ku e dishit ju vajza cila është? E dinim ne se ishte një vajzë me një karakter shumë të ngjashëm me Ibrahim Rugovën. Dhe qa po lidhet kjo me flakë vllazërimit? Aty I botoj ciklin me poezi. I botoj ciklin me poezi, ku ishte poezia kryesore. Kjo vajza ishte në Prishtina, po jo? Atëherë student kanë qenë tanë. Cilat ishin inicialet? Thuna inicialet. Nëjse ZB, ka pas për më shumë. ZB. ZB, ma tu t'jes s'kemë në folja? Jo, se është edhe publik ishtu, edhe thotë, kur gjatë, thotë, s'më ka thonë, se ma te këshim ma letë, edhe pse se këshim klasë tjetër. Kur se përmend, që ose është simpatia ime si njeri, si gjithë një tjerët, kaq, edhe nuk di gja ma shumë, thotë. Edhe me kaq, kur nuk ka shku ma largë. Cili është vlerësimi juj, ose në atë kohë, kur ka fillu Ibrahim Rugova me përdor shallën e ti, që është një shallë proverbial, si që quajnë disa, dhe ishte dashur prej Bacës Idriz me pas një prononcim për shallën e Ibrahim Rugovës? Jo, atë ma mirë dini jove, sepse për gjatë asaj kohë nuk e ka pas. Pse unë e ta di? E dini se keni qenë ma afre, keni qenë tash, se tani mu me duket që ajo është përdor një jetën studentore, me duket mua, ashtu po në qaqë, unë kam dalë 68-ën. Dhe nuk jeni gjeloz që unë mund të di? Për Ibrahim Rugovën nuk je gjeloz, apo jo? Ju keni një jetë të termete, dhe mund të themni se shkrimit që beni juve, absolutisht askush së mund t'ju akuzoj, që keni atë dopsinë e shoqërimit e këto, që është natyrshme. Preferencën, që keni qenë një jetën me te, së I djedh ato, që keni vëzit me naftën tuje, tanë ato I di, unë kom përsjet gjdo një mësi për Ibrahim Rugovën. Pa ajo që beni juve me emisionet, ajo është një rishkrimi historisë, një sqarimi shqiptarëve, jo vetëm të shqiptarëve të Kosovës, po të përbotshëm, se nuk ka ardhur rastësisht në krye të një lëvizje është quajtur Lidhja Demokratike, po që ka qenë lëvizje gjithëkombëtare, që I bashkoi shqiptarët mirëfilli. Të gjitha masat që ka marrë me Këshillin Partijak, që bëri të gjitha kanë qenë një unision me çështjen kombëtare. Tani këta kanë qenë të hatruar se ka qenë një Ali Ahmeti. Jo ky Ali Ahmeti, për një Ali Ahmeti tjetër para këtij Riza Alimit, ka qenë kryetari I kësaj partisë Lidhjes Demokratike të Preshevës, edhe këmban një udhtim me te I hatruar pak që s'na përfshiu në bashkim. Ishte jashtë, nuk mund të realizoj. Se ishën edhe treva tjera, ndaj e këteje nuk ishte momenti. Ajo u përkufizu në kufijtë e Kosovës, nisur edhe nga Kushtetuta 74-ës, që është bazë e kësaj. Prandaj, kjo akuzë mëra I hatrim ishte se ai kishte mikë, kishte bashkëpunu në këte tana I rregull, po pak sa I hatruar, pse nuk na përfshiu edhe neve në këtë kërkesën. Unë mendoj e përsëris se
për rolin që pati në çështjen e Kosovës, në çështje shqiptare, si thonë, është një pjesë jo e tërësisë etnike, por një pjesë e madhe, krijimi edhe një shtetit, është, mund të themi që vendimtar. Shikues nderuar, ishte kjo pjesa e parë e bashkëbisedimit me Bacen Idriz Zeqiraj. Mendoj se çdo koment i imi është i panevojshëm. Ju rekomandoj që të keni durim që t'i përcjellni edhe pjesën e dytë dhe të tretë. Ashtu që të keni një pasqyrë të kompletuar për rrëfimin, faktimin dhe argumentimet e njeriut që preku me dorë dhe përjetoi me shpirt një realitet me shumë sfida, batica dhe zbatica që vetëm populli shqiptar ka mundur të përballoj. Shikues të nderuar, për shkak të kohës televizive, po kursehem mos ta zgjas shumë, ashtu që Baca Idriz të na flas dhe na rrëfej sa më gjatë. Emisionet Fakte i keni çdo të shtunde në ora 21 dhe reprizat të nesërmen në të dieleve nga ora 17 dhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovcin, të cilin kanal ju ftoj ta bëni subscribe. Krejt këto ngjarje bazohen edhe në 3 librat e autorit, Në hap me rrugovën, Kështjella mosmarrveshjes dhe Pengu, si dhe botimi i fundit, kompleti me 5 libra të premtet. Falënderim për ata që e mundsojnë këtë emision në krye me Ujin e Rrugovës, Vipa Chipsin, Fibullën dhe kompaninë Medika së bashku me 2 vëllezërit, Ardiani dhe Dani. Ky i fundit, miku im i veçantë. Mirupafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Uji Rrugove, Vipa Chips dhe Medika.